i akuzuar nga autoritetet e Italisë si pjesëtar një organizate kriminale për trafikim të narkotikëve, kap dhe arrestohet me qëllim ekstradimin 32 vjeçari i kërkuar ndërkombëtarisht Fatlum Murçaj. Pas shkëmbimit të informacioneve ndërmjet Interpol Tiranës dhe Interpol Romës për vendoljen e një shtetasi të shpallur në kërkim ndërkombëtar për llogaritë të shtetit fshin të Italisë, shërbimet e njësisë së specializuar Fast Albania në bashkëpunim me shërbimet e drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Part of. Si rezultat i këtij operacioni, u lokalizua në lagjën Docmazit të Shkodrës dhe u arrestua provizorisht me qëllim ekstradimin shtetasi i shpallur në kërkim ndërkombëtar Fatlum Murçaj. Gjykata e Milanos ka caktuar ndaj 32 vjeçarit masën e sigurisë, arrest me burg për veprën penale, organizata kriminale me qëllim trafikimin e drogës, sipas kodit penal të Italisë ku parashikohet dënim deri në 20 vjet burgim për këtë vepër.